Titull kryesor të gazetave e premte 27 qershor 2014, Gazeta Panorama. Në mes të blokut, Artan Santo ekzekutohet nga dy vrasës me pages. Krimi rënd në Tiran, drejtori i bankës Credins dhe aksioner në dy televizione që lohet me plumb në kokë, dy autorët shmangin policin. Pas i qëlluan Santon, killer ativun policit pistolete në kokë, po lëvizet të vram dhe ty. Katër dëshmitar ndërtojnë skenën e ekzekutimit, njërin nga autorët zbriti nga motori, spati dialog. Tani që statusin e morëm, opinion nga Pret Zogaj. Opinion pse grekët për Zun Çamët, themelues të pavarësisë nga Shpëtimi Drizi. Kultur, letër dashurie për njeriu nga Gimbaçi. Arrin numrat, Çamët i bashkojnë qeverisë vot pro ligjeve në parlament. Deputeti PS-s Ben Blushi, arsimi profesional te Velia i Blushi voton kundër ndryshimeve. Gazeta Shekulli, atentat në ish blok ekzekutohet Artan Santo si u planifikua vrasja e bankierit. Ishte përndjekurit 1158 përfituesit e kësit të parë dhe dosjet me mangësi. Ligji i ri, policia e shtetit, si ndryshojnë gradat dhe pagat. Ajdin Qevani, terminali bashkisë pëndërtohet në tokën time. Botrori 2014 nuk ka pazar, Gjermania nuk toleron shëbat. Reforma territoriale në mandati komisionit deri më 31 korrik. Kafja e lënë për gjysmën për Lazaratin. Skema e pensioneve Veliaj në Bulqiz ulet mosha për minatorët. Gazeta Shqiptare vritet bankieri, ngjarja në 9:20 në zonën e ish blokut, killerat kapen nga kamerat dyshimi vrasje me pagesë. Ekzekutohet me 6 plumba në mes të Tiranës Artan Santo, qytetarët vendosin lule e qirin në vendngjarje, familjarët na e kishte lënë amanet, nga shtëpia nuk duhet të dali vdekur. Zbardhet skema e vrasjes, shoferi motorin na ndiqte për disa ditësh. Lalla për Gazetën Shqiptare, po punojnë me të gjitha mjetet për të zbardhur ngjarjen. Policia shoqëron dy dyshuar 100.000 euro shpërblim për informatorët. Banka e Shqipërisë, qëndrueshmëria e Credins nuk preket nga kjo ngjarje. Krerët e lartë të shtetit, politikanët dhe biznesi shprehin një zëri ngushëllimet. Blushi kundër qeverisë për arsimin profesional, i nxituar eksperimental. Politika, diplomacia dhe statusi kandidat. Shqiptarja.com, ja mafia, tre pistat që jetohen, dy killera me pagesë ekzekutojnë Artan Santon. Vrasje në ish blok mes policëve, rojeve dhe kamerave, një atentat pa precedent që sfidon shtetin. Atentatorët filmohen para dhe pas vrasjes e kishin ndjekur bankierin për 2 javësh, dyshohet se u paguan me 300.000 euro për krimin. PD-u largohet nga PD, bashkohet me mazhorancën PSLSI, por çahet opozita. Mazhoranca e re me bashkëpunimin e fundit shkon në një numër prej 90. Strategjia ja tre kategoritë e rrezikut kombëtar, do të rishikohen policitë private, do të ketë vetëm shtetërore. Stina e tërbimit, poezi humoristike nga Arben Duka, biznesi i gjakosur shqiptar nga Fatos Soçoli, ndryshimet e reja në ligjin e policisë, rikthimi në polici vetëm në 2 vitet e para nga lirimi. Gazeta Tema, ekzekutimi vritet biznesmeni Artan Santo, ja autorët e vrasjes së Artan Santos në motor, policia vendos 100.000 euro shpërblim. Antena brenda familjes Kunati teston partinë me kopertinën e RD-s. Public Enemy nga Bledi Mane e vrava unë Tan Santon. Nga Ali Cena i Shqipëria është mirë kur është mirë Kosova. Nga Enver Robelli duaja dhet si Shqiponja Folet. Balla imediate reforma në drejtësi, reforma territoriale, ku vendi shtyn afatin e miratimit deri më 31 korrik. Krimi nuk është në rrugë, por në qarqjet e larta. Gazeta Dita, vritet bankieri i kompromiseve, Santo Tani. Bankieri ku faleshin biznesmenët në vështirësi dhe miku i përbashkët i armiqve politik, kush ishte dhe çfarë përfaqësonte Artan Santo. Pamje nga ndjeka e Santos nga dy killerët përgjatë qendrës e Tiranës deri në blok. Vrasja e gjitha e filmuar, videoja që policia e zbëri publike, sekondat e vrasjes së Santos. Pas plumbave të parë, Santo ka mundur të ecë drejt derës së bankës, vrasë si zbriti nga motori dhe qelloi në kokë. Ekskluzive janë 19 aksionerët e bankës që drejtonte Santo, mes tyre biznesmenët Shkodran, Bushati Tërshana, Fondi Zviceran Hollandez dhe Mbesa Eliri Berishës. Itinerari, vrasësi 30 km me motor pa u ndaluar dot nga policia. Po imi i drejtori Didi, a është e mundur që dy killerat e bankierit kanë nisur me motor nga bloku deri në fushkruj pa probleme? Gazeta Mapo, terror në Tiranë, vritet bankieri, zbulojnë fotot e vrasëve me skafandra në rrugët e Tiranës, teksa ndiqnin nga fare pranë makinën e biznesmenit të njohur. Sekondat e tmerrit në zemër të ish blokut ku bankieri Santo u qellua për vdekje me 3 plumba në trup. Atentatorët kujdesen mos lënë gëzhoja në vendin e ngjarjes dhe humbin gjurmët në fushkruj. Policia ndalon dy persona të lidhur me motorin, të cilët deklarojnë se e kanë shitur javë më parë. Dëshmia e shoferit dhe fqinjve, motori i atentatit ndiqte prej ditësh makinën e Santos. Politika dhe biznesi në zgjidhje revolt për atentatin mafioz. Afër dhe larg Artan Santo, guximi për të qenë i suksesshëm. Qani pa zë, ju lutem. Vrasja e Santos, krimi është në qarqet e larta. Vrasja e Santos, një akt terrorist e shumë të tjera. Blushi voton kundër ligjit të qeverisë për arsimin profesional. Çamët thyen bojkotin, bashkojnë votat me qeverinë. Gazeta Shqip, mafia vret bankierin në mes të Tiranës, ekzekutohet me 3 plumba përpara zyrës së tij Artan Santo, drejtori i bankës Credins.
Vrasjet e ndoqën me motor nga shtëpia deri në punë dhe i shpëtuan ndjekjes së policisë. Prokuroria e ton ndërmjetësimet e kryera nga viktima. Matura shtetërore si standard i ri, çështja çame si çështje europiane. Krerët e shtetit dhe politikës dënojnë krimin Santo guximtari që ngriti të parën bankë shqiptare. Shtyhet në limita fati reformës territoriale. Adoleshentja tenton të vrasë gjyqtaren, vajza 17 vjeçare sulmon me thik gjyqtaren, e cila vendosi për mbrojtjen e nënës prej saj. Semir Tahiri do të shëmbi muret e larta të shtëpive të Lazaratit. Kuvendi përkujton viktimat e masakrës greke në Çamëri. Gjermania nuk fal por SBA mbieton kalon nga Algjeria. Bursat për studentët e nxënësit ja si përfitojnë. Koha jonë, shteti apo mafia? Vrasja djeshme e biznesmenit, bankierit dhe intelektualit Tartan Santo është thirrje e madhe që shteti të reagojë fuqishëm. Mazhoranca dhe opozita duhet bashkohen për të luftuar këtë të keqe të madhe, e cila nëse nuk ndalet do të mbretërojë në Shqipëri. Lam të mirë Tartan Santo. Gazeta Zëri i Popullit të zinjt vrasin Tartan Santo në shtetin e këmbë. Rama na vran mizorisht një mik të mirë çun Tirone nga ata të vërtetët që donte jetën dhe donte njerëzit. Meta shprehin mbështetjen tonë më të plot për policinë e shtetit të gjendën autorët e aktit makabër. 100 mijë euro për ata që japin informacione. Sot omazhe Santo përcillet për në banesën e fundit. Presidenti Barroso më 30 qershor në Tiranë. Rilindja demokratike, rilindi pushteti i mafias, shqiptarët më të pasigurt se kur zgjim qytetar. Vrasës të paprekshëm. Vritet 35 vjeçari në Durrës gjendet me duar të lidhura dhe i varur në litar. Integrimi, seanca plenare në kuvend, Meta për statusin falënderim qeverisë, opozitës dhe Bruxellit. Panorama Sport, Müller nderon Gjermanin, feston edhe Klinsmani, Bavarezi vulos ndeshjen dhe kalon Maradonën, pancerat kundër Algjeris, s'ka kompromis, kualifikohet edhe SBA-ja, Portugalia jashtë. Müller i sinqert, ishte një gol si një stërvitje, asnjë gjuajtje në portën Gjermane nuk ndodhte prej 12 vitesh. Löw zhvajni ishte super, po Dolski pa busull në fush. Kupa e botës Suarez dënohet 4 muaj, vampiri shpërthen në lot. De Rossi tentoi të rrihte Balotelin, përçarja Prandelin e hoqën senatorët, votimi Mancini favorit për Stolin. Brazili, sekreti i skolarit, dosje për çdo lojtar rival. Grupi H, Robben mundi Meksikën dhe shkojmë në finale. Sulmuesi Argentina në alarm Aguero humb botrorin. PSF anulon kopucën e art, të kuqt pranë akordit me sulmuesin e Jupi. Gazeta e Sportit. Nxënësi mund profesorin Müller e çoi unë Gjermaninë në Maracana. Löw dominuan ndeshjen, duhet të bënim golat. Edgar Çani drejt Kretës, Gattuso e do në skuadër. FIFA i shkull dhëmët Suarez, sulmuesi kthehet në Uruguay, 4 muaj jashtë futbolit. Me spushori Bata titulli vështirë por jo i pamundur. Halili dhe Morina shmangin FIFA në paguajnë borgjin. Lila i humbjet s'jan problem, por rritemi nga sfida në sfid. Fituan mitësore më vlonjatë të rikthejnë të lumtur dhe gati. Fernandinho le jashtë Paulinion, Maikon presion Alveshit, skolari projekton ndryshimin në formacion. Botrori, rëfimi Nestës nga Kupa e Botës të dështimi aktual. Italia jasht u përçan Azzurrët kishte klan Juventinësh. Holanda, Van Gaal tolerant, pushim, relax dhe pishina për lojtarët. Januza i titullar në fitoren e Belgjikës, Algjeria ngrin Rusin, kualifikim historik. Ronaldo më shumë modele flokësh se sa gola në këtë botror.